kemi thënë këtu duket më shumë sikur është ndonjë tip klavi kur futemi ne. Klav me kuzhinë Marina, ka lezet. Bravo Brenton që kërkon gjithmonë muzikën edhe kur un harroj dhe pastaj më mungon gjatë transmetimit. Mirë se erdhe trokit me shije, ja i mirë këtu poshtë. Ai ku iku? Ja ku është ja? Ndërkohë që i përgatitim mund të marrë telefon njerëzit. Patjetër, mund të merrni gjatë gjithë kohës edhe kur ne nuk e kemi lancuar numrin. Megjithatë, e japim edhe një herë në ekran me që Brenton je. Megjë fola. E preku pak 069 92 92 646, luajmë në orën 12. Ti na thuaj pak se çfarë do bëjmë sot. Lëre numrin e kuicit. Sot do gatojmë, sikur gatuam gjithmonë. Ja, atje është atje. Dhe para se fillojmë gatimin, do shkojmë çik te marketi që shkojmë ditë për ditë, Fresh Garden. Te Fresh Garden. Dhe çfarë po poshtë tregosh aty? Le tabel. Ah. Le tabel që është afër. Le katalog. Le katalog. Mjer. Le katalog te sa par djathtas. Ku kështu? Blog Brigada 8, rruga Brigada 8. Okej, super. E shohim pra insertin e Brentonit që ka bërë pazarin tek Fresh Garden, marketi i cili na jep gjitha këto ushqimet e freskëta çdo ditë për të gatuar dhe kthehemi në studio për realizimin e pjatës. Mirëmëngjes, mirë se erdhën në Trokit me shije, këtu jemi te Fresh Garden dhe vazhdojmë pazarin si çdo ditë. Okej, okay, jemi të sektori pastave. Sot kemi fuzili me spinaq dhe salmona fumikat. Kështu që marim pastat që na duan. Dhe shkojmë marim salmonin fumikat bashkë me spinaqin. Okej, okay, marim spinaqin. Marim dhe salmonin fumikat. Morëm dhe salmonin fumikat, kështu që shkojmë bëjmë fuzilit me spinaq dhe salmon. Ky ishte pazari Brenton, jemi në studio tani dhe do shohim edhe receptën në ekran që sot do ta lexosh ti. Unë? Hajde. Fuzili me spinaq dhe salmona fumikat për 2 persona. 2 persona, 200 gram fuzili ose 220 gram fuzili, 300 gram spinaq, 120 gram salmona fumikat dhe 10 gram stika pishe. Okej, le ta themi. Okej, okay, kosta totale është 400 lekë të reja ose 4000 lekë të reja, po nga 10 gram stika pishë ne na ka ngelur 5 gram. Ja, ja, i kemi akoma 10 sepse është lufta ime e përditshme me dhe unë ti më larg. Unë nuk i kam ngrën fare. Jo, fare. Më diku ka hëngur se fillojmë me masën 5 gram, ka hëngur 5 gram, 6 gram tjetër. Janë mira, s'ka faj. Mendova se to. I kapje ti tani. Okej, okay, ha mirë, ja. Jo, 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 nuk ka. Ne po konsolidojmë. E mirë. Mirë, okay. Mos ha live me gojë. Mirë, mos ha sti live me gojë hapur. E nisim. E nisim. Është një pjatë shumë e shpejtë, nuk është se do na duhet shumë kohë sepse salmoni nuk do shumë gatuhet, sidomos kur është i tymosur. Tymosur. Në këtë rast. Që ne e kemi marrë tek Fresh Garden. Tek Fresh Garden. Si dhe spinaqi nuk toleron shumë gatim, kështu që keni kujdes, është një pjatë që nuk do të rish shumë tigan, sepse ndryshe do filloj overcook. Pra më shumë i kushtojmë vëmendje pastave në këtë rast. Pastave si dhe prerjes që mund t'i bëhet. Fuzili janë këto. Këto janë fuzilit, se kemi thënë që çdo herë që do vendosim emrin e pastave, do të tregojmë edhe formën. Fuzili janë këto që janë. Që shpesh ngadorim me kazareçet. Kazareçet janë pa. Kush ndron ndryshimi? Kazareçet janë pak si më të hapme. Ah, më të hapme. Okay. Kaq të përmbledhura. Janë shumë kaçurrela. Janë shumë kaçurrela. Mirë. Ndërkohë, si e nisim? Marrim salmonin. Si gjithmonë duhet shohim prerjen e salmonit. Nuk mund ta presim salmonin në çdo lloj drejtimi që duam ne. Duhet të ndjekim. Për çfarë fjalën? Si? Salmoni i tymosur vjen një paketimet adapte që janë 200 gram. Po. Edhe po të shohësh ose edhe kamera po ta kapi më afër vjen shtresa të prera. Po, po, si për njëra tjetrës. Si për njëra tjetrës. Ne do bëjmë gabimin më të madh sikur ti presim kështu, sepse i presim kundër fetës. Okej. Okay. Kundër dhënjes. Kështu që i bim ta prem në drejtimin për si gjatë. Për si gjatë. Okej, okay, vertikalisht. Jo për zgjëri. Okej, okay, kthejmë paketimin vertikalisht. E shohim në që shtresat janë pal për këtej, si dal. Kështu që ne do të presim në drejtimin që kanë. Interesante kjo printer. Po sepse prishet edhe nuk arrit bësh një prerje më të saktë. Okej. Okay. Mund t'i presësh si dush, mund t'i presësh kubik, drekënd, shumë thjesht, preferoj t'i pres pak më stërgjat. Që kanë dhe shumë buta, duhet të bëjmë shumë kujdes. Salmoni kemi thënë gjithmonë që salmoni është delikat, kështu që i kemi lënë diku tek një gishtë e gjysmë, dy gishta. Pak a shumë me sy, nuk është se është shumë. Okej, okay, lajsti nga njëra tjetra. Mirë, për mua ke ndonjë punë apo fare? Për ty.
Këtë spinachin për shumë. Për momentin akoma jo, do mesh me... Zoti bësh ato pastat. Me pasta, do të lej pjesën e zirjeve së pastave, po do me bësh al dente. Al dente, okej, ti hedhë që tani? Jo, prisë, kemi akoma ko. Kemi ko. Dhe se fuzili dun më shumë se pastat e tjera. Shkën diku të penit që janë të 10 minuta. 10 minuta dhe vazhdojnë tjera al dente? Po. Okej. Që ne që do shta nga që janë pak më të njëshur asë i forë. Do para përgatisim pak salsën, që është baza që do skuqen stikat e pishës. A ta bëj këta, ta bëj këta, apo dhe përkëtemi pak herët? Jo, më të bëjmë, po ja, do njësim, ta heqim salmonin. Ndërkohë ta ngroh pak të tiganin, se mos tjeti ftohtë kur ne të njësim. Okej, ti heqim këta. Havim salmonin. E, të duhet një pjatë këtu tani ty? Ja, s'prish pun, përdorim talerën. Në ndjerim këte. Ka masë të të prishet forma tani që do t'i heqës këte. Ja, edhe po prish forma nuk është se prish do një punë shumë madhe, thjesht do të regojmë pak kujdeshëm, sepse salmoni është vetë delikat. Është shumë delikat, po. Qyshe? Tani, unë e kam vendosur tigani që të ngrohet. Do që të hedhë vaj këtu, të qka? Po, po tjetër, pidi vaj. Si u ma. A, më rëmuja gjithë, qëfar pas të një qërë një binjakët. E di, nga ka dalë namja. Se thua, jo, do dhe pak. Do dhe pak. Nuk e di pse gjithmonë bëj një herë kështu vija të pashtë gjatë, pastaj pashtë gjerë dhe bëj ca katror. Ko dizenjohet, bën ndaj dizajn. Po, po kaq apo edhe pak. Jo, aq është mjaftueshëm sepse edhe salmoni vet ka yndyrë. Po, kjo duhet të thonë që kujdes me vajin sepse salmoni ka ato vetin që lëshon shumë nga yndyra e vet. Në mënyrë e prerjes që kemi bër, janë të gjitha njësoj. Shpusim salmonin, fetat që janë njëra mbas tjetrës dhe i nxjerrim një formë identike. Mhm. Shikoj. Prandaj kjo është ideja pse unë kam prerë në atë lloj prerje, me atë lloj forme dhe atë lloj dritime. Po, po. Super. Okej. Okay. Mirë. Është një pjatë që e sugjeroj shumë, edhe pse mund të kushtoj pak sepse është kaku salmonit, po që diku tek 4000 lekë të vjetra ishte kjo, sot më gaboj apo. Po. Paka shumë 4000 lekë, 400 sibi. Mhm. Dhe thjesht keni kujdes me pjesën e skuqes, po ja them prap sepse ndosht ndryshe salmoni i tymos, është ka tjetër mënyrë gatimi, tjetër mënyrë ka salmoni i freskët. Salmoni i freskët tolerohet, salmoni i tymos më delikat. Është më delikat sepse edhe vjen me prerje më të holla, po themi. Mm-hmm. Nuk vjen në shtresa. Janë filete të prera shumë holl. Po. Janë dallohet. Janë shumë të holla, kështu që do keni kujdes pjesën e skuqes dhe nuk duhet skuqen me nxehtësi të lartë. Ti çfarë nxehtësi ke lënë? Unë kam lënë tek 7 apo vetëm sa për të ngrohur shpejt e shpejt tiganin. Okej, çfarë nota s'ka gjë. Okej. Okay. Maksimum sa të ndezim tiganin që të marrin nxehtësinë që duhet. Ne pastaj rregullojmë vet. Po, patjetër. Mirë. Okej, okay, kemi hap salmonin. Kjo është pjesa paktën më delikate që të hapësh salmonin mos ta prishësh nga format, po të marrësh. Dhe do përgatisim salcën që është me stika pishe tjetër. Stika pishe, spinaq, pa grana, gjalp, si gjithmonë mos harroni kur pini pjesën e pastave. Po. Merrni grana, do ta keni veç, po them siguri 100 gram grana nuk ju kushton gjë. Për të bërë atë lidhje në fund thua? Një lidhje kontur jep një shije shumë më të mirë. Okej. Okay. Një bazë shumë. Super. E nisim salcën? Kam një menim. Ndërkohë sa të bëhet vaj. Ka ngeli 5000 lekë për spinaqin. Ka ngeli 5000 lekë për spinaqin. Se që thua ti, unë them stikat e pishës. Meqense kishim salmonin, nuk e di për spinaqin. Okay. Hajde. Hajde. 20 për stikat e pishës. Shohim info food insertin i cili vjen gjithmonë me ato informacionet e përgatitura nga ne për një nga ingredientet që kemi në tavolinë sot e shohim se cili është ai dhe disa kuriozitete rreth tij. Si ta zgjidhni dhe ta ruani spinaqin? Spinaqi i freskët duhet të jetë në ngjyrë jeshile mesatare dhe të errët, i freskët në pamje dhe jo i ndenjur. Këshillohet të ruhet në qese plastike dhe të mos ngjeshet. Mund të qëndrojë në frigorifer nga 4 deri në 5 ditë. Nëse nuk e gatuani në moment, mos e lani me ujë sepse uji do të përshpejtoj prishjen e gjetheve të spinaqit. Para gatimit, spinaqi duhet të lahet shumë mirë, më shumë se një herë, pasi mbar të shumë pa pasërtira. Spinaqi është shumë i ushqyeshëm. Në kuzhinë mund ta përdorni të gatuar ose në formën e sallatës. Sot do të shohim një tjetër kombinim të spinaqit nga Chef Brentoni. Humba për herë të parë do ta pranoj, pas do fitoj unë gjithmonë. Shqyr. Nejze, u bë vaj, ka arritë nxehtësi që duhet. I kemi ulë temperaturë, nuk e kemi lënë aq lart. Do të thënë maksimumi jonë kemi thënë është 9 ta në këtë pianur, ne kemi çuar tek 6 ose 7 tani. 7. Apo më jep edhe një. Po do t'i lemi ty, do t'i lemi.
Sa të mira janë. Mos harrojmë gjithmonë që frutat e thata. Ti lëm pak në fund për starën. Ti lëm pak në fund për starën. Çfarë frutat e thata? Frutat e thata janë shumë mirë momentin që kalon në Tiranë. Edhe jepet e lëshojnë sa më shumë shije dhe aromë. Okej, po kërkoja një lukë që bishtin e ka pak më të shkurtër se sa ajo. Që kemi kështu? Po shumë e gjatë ajo si lopat. Ma që është një tjetër, ja, mo kemi një tjetër, ne pse? Okej, e mirë, më bregë. Bëm pak zhurmë, po ja vlen, ja. Do t'i përzish të si se shtikat e pishës janë delikate. Si njeri, jo si... Okej, okay. Je gati? Liro pak hapsir? Jepi. E, shi sa shpet u bon këta, mo? Thashur, mo. Për 20 sekonda. Për 20 sekonda. Që e po kësa e pjatës... Për ne nuk duhet që ta kemi temperaturën shumë lartë. Zdo t'i punoha, mu sot kësa e pjatës të duke me këto stika. Bëja një në shtëpi se qënë ka. Jo, është pjatë shumë... Për ne thash është pjatë shumë e shishme. Pavarësisht që unë jap ditë në hënë, ju mund ta gatoni edhe të prenteve dhe të enteve ku dëshironi ju. Tani nuk ka problem nëse unë trazoj edhe salmonin bashkë me këto? Vetëm delikat pa e prish formën. Ja, pikërisht pasi me këtë lugën kam hasë të ja prish formën. Jo, s'ka gjë, s'ka shumë e përziun. Kujdes. Jepi. Si dhe stikat e mbrojnë salmonin që mos të tej skuqet, kështu që shita do bëj dëshion. Ku e ke vajin? Ka veçik vajin? Ja, më kam përshtypjen se duhet t'i ulim pak temperaturën. Hidhi vajin. Hidhi vajin, hidhi vajin. Kjo, qoj dhe gjashta, bëll. Oke. Okay. E, do qëndrojmë poshtë edhe nuk do skuqet shumë peshku në këtë rast. E përzim në këtë rast të dyja. Oke. Okay. Dorë ko qa bëjmë, shtojmë dhe spinaqin. Spinaqin dhe të marrë një skuqet tjetër. Sigurisht nuk do jetë kaq në pjatë, pastaj se gjithmon spinaqin ka këtë vetin që të kurret. Që që do ju duket disi e çuditshme për ato që... Se... Që e bëjnë shpi, po zakonisht më bëdë them për i nxjerë të receta për njëzit që t'i gatujnë shpi, sepse restorante, gjaj, dim paka shumë se sa të gatujnë. Po, nuk e se të shumë e çuditshme. Spinaq, gjëra të shile me salmoni përgjithsi shkojmë, që është shumë e mirë. Rukola. Shtojmë piper. Thjesh njerëzit shpi nuk është se guxojnë shumë. Po krip që s'kemi hedhur askund akoma. Tashi do shtojmë kripën. Okej. Okay. E vëmë sipër piperi që ta izolojë kripën. Të kesh sa piperi ke hedhur tani. Pse me krip? Mos e bërti. E, ca të duke më kështu se Cristiano Ronaldo në ty, që kam arë të vizitoj. Po na jem në i legme? Okay. Nuk kam se të ti kësha hedhur tani që përra televizion. Po starojmë që ti përzim, që ti skuqe dhe spinaqi, jo thjesht ti zim me ujnë e pasëve që të jetim rapër. Që duhet të arim, ti japim një kontur, një sy shumë të mirë për pjesa e skuqes. Mm-hmm. Pastaj pjesa e ujt që dëhitëm rapa nga pasët është tjetër gjë. Kështu që ke nderin, pa djeg dur. Yes, fuzilit. Ti hedhim. Okay. Pa tjetër, nuk do ishte Sara, nuk do, nëse nuk do i kishte hedhur jashtë. Ska gjë. Kjo nuk diskutohet. Rëndësi ka ideja. Të pjesë e dini tashmë. Gjë që pritej. Sa mua xhin jemi. Gjë që pritej. Jam unë, po thash jemi që ta zbusja pak. Jo, edhe unë jam, ska gjë, konsolidohemi ti. Ndërko, e lejmë që të skuqet, mirë, mm-hmm. Dhe shtojmë pak grana. Që tani? Mendova se ta hidhim në funda, po s'ka problem. Shtojmë pak grana, grana do skuqet dhe do ngeli në copza, grinza, dhe do japi atë një pjesë gati më e ngjitur, do e ndihmoj të mblidhet. Kur ti thua për dy persona kjo që ke bërë te Tigani, dhe kjo gjëja është kaq e mirë, mua më duket se ti e thua për dy persona që han. Pak. Jo, apo jo? Për dy persona që hajnë normal. Ah, mirë, sepse unë për shembull to e haja vetëm. Daj, vetëm gjithë këtë. Do të më vendosë të prapë. Do haja dark. Do, jo, do haja dark. Do haja midis vakteve pastaj, do haja prapë pas ditës dhe dark. Nuk e di si nuk shnoshet kjo lirë robi. Asu nuk e di. Okej, okay, kjo është pjesa më elementare e bazës. Kjo është okay. Pjesa e djathit. Ajo është ajo pjesa më e mirë e djathit. Pse e hoqe? Po, s'e dum ti gane. Okej. Okay. Japim pak. Mos duhet ta lëvizim te kjo pllaka tjetër se është pak më e madhe si thua. Jo, zirë një sot e bëja, se me kaj zdi si sa ka, sa është tigani, është dhe tigani që ndjerë shpejt. Okej, okay, e kështë... bëjmë një përmbledhje shpejt e shpejt se qëfar kemi bërë deri tani. Kemi marrë filetët e salmonit. Kemi marrë filetët e salmonit, mm-hmm. Kemi prerë në drejtimin që janë të palosura dhe të filetuara. Kështu që në qëfëse salmonit vjen nga krau... Do të kthehen vertikalisht. Vertikalisht salmonit. Qose vin shtresa të gjata, kështu prerni vertikalisht sepse kështu nuk prishni edhe forma, keni edhe më lehtë ti hapni. Mhm. E dyta. I kemi prerë në diku në dy gishë gjersi. Paka shumë që të ngelet okay. Sepse salmoni kur skuqet edhe do të kurret pak, kështu që mos ta humbasim në tigan dhe të ndihet si mish. Mhm.
Tjetër, kemi njësë përgatitin me stikat e pishës. Kemi hedhur vaj ullirin në tikan, stikat, që i lam dikut 2-3 minuta, si ishën shumë delikate. Po, fillim marrë njërë dhe si kafe. Kemi shtuar pasta e spinachin, piper, krip në varsi, pak grana, pak jo shumë. Sa për ta mbledhur të gjitha. Për ta mbledhur e qik. Dhe ndërko, tani që përfillojnë zim pastat. E kemi lën, jo, jasë të të me këto. Dhe lem të rinzehet tigani dhe njerë, se mos të mbasim dhe kohë. Si jemi me kohën? Mirë jemi. Okej, super. Se për kujtu jere këto, my man. Kër ishte të lutjer domino dhe më thot njoni mu. A i njef gurt, po me njof paraftyre i kohën, a i kishe me minin e lojes. Edhe ti me kohën si jemi. Mirë jemi. Okej, nëzhejmë tiganin, për arsye që do të bëjmë shorjen me ujnë e pastave. Si gjithmonë mos harroni, nuk bëhet shuarja nëse tigani nuk ka arritur një nxehtësi, po themi goxha të mirë. Po pra duhet ta ndiejm atë zhurmën edhe atë si super apo që ngrihet pastaj. Nxehtësinë, po. Që duhet t'i japim. Po besoj se kjo ndodh vetëm për 2-3 sekonda, se duhet t'ja ulim prapë. Po, se bëhet shuarja. Ha. Që të heqi komplet shijen e tiganit që ka ngelën tigan të gjithë ta mbledhë. Edhe përzihet me gjithë të tjerat. Pa shikoj ti brendin. Okej. Do të kishim lënë edhe pak. Si thua ti? Sa minuta kanë kaluar që kemi hedhur pastat? Diku tek 6-7 minuta, jo, 6 minuta. Okej, duhet të lëmë edhe 4 minuta sepse e them që mesatarisht fuzilit duan ja 10 minuta për të qenë al dente. Yes. Sepse janë pak më të forta, më të përshëndruara si masë sa pastat e tjera. Ndërkohë, tani që kemi hedhurin, sigurohemi që të kemi përzi mirë, të kemi heq nga tigani, që nuk ka më pjesë të ngjitura ose pjesë që ka ngelë tigani. Dhe kjo nuk është një gjë e keqe, nuk është se po merr një atë të ngjitur që nuk hahet nga tigani, po thjesht po merr shije. Po. Shikon pjesën që bëhet si e verdhë. Po. Është komplet shije, salmon, spinaq, stika pishe. Po edhe intimisht që do bëhet kremozë në fund siç kemi thënë, po. Marim prap ujë. Se kam përshtypje se edhe këto pasta prap në tigan do përfundojnë. Po tigan do përfundojnë, pa tjera. Si gjithë tjera. Aty fortifikohet shia, pse përfundojnë tigan? Sepse fortifikohet shia e pastave, momenti që ato mblidhen te tigani, ku është pjesa më e madhe e shijes aromës. Po pra që na shohin ato mamat tona dhe gjyshet dhe thonë, ore djalë. Shkeshi nuk i hedh njëherë këto makaronat, jo pasta, pse nuk i hedh njëherë në tenxhere. Kesh i hedh gjithmonë në tigan. Po tjerë malë pëse vjen gjithmonë në pjesën e fundit. Po se do t'hajt. Kur ne mundohemi. Kur ne kemi bërë të gjitha. Dhe vjen vetëm të hash. Atë personajin e ri e patim në e këmë? Jo, po mund t'a shojmë tani, ama. Shojmë personajin e ri të pasit, duke qenë sa ajo goca, po na e merë shpirtin, vendosëm të si edhe një personaj të ri, dhe shojmë tani në ekran dhe na thoni cila është, nëse e dini në fakt. Vajzë pasi i pash gruzët e njëra. Kam një merak që ja kam lënë shumë të dukshme busjeshjen dhe mendoj që mund ta kenë gjetur që tani. Mendon që e kam tepruar? Jo, nuk mendoj që e kam tepruar. Kur e kam tepruar, të kam thënë. Po të them edhe që e kemi shumë afër, do e gjeni me njerë. 069-92-92-646. Nuk e kuptuam për çfarë ke fjalën. Shumë afër si lokacion, Sara. Ah, okej. Shumë afër zemrës? Komshie? Shumë afër Shqipërisë apo shumë afër Tiranës? Kemë një komshie të famshme, nuk e di. E kam një, po se them do të emrin. Vërtet e ke një? Mos e thuaj. Mos kam asnjë aty te pati. Është ai. Vërtet? Ja, mund të them është ajo, këto të ai. Jo, thashë se kam qenë. Ai, unë kam një. Ai është i madh. Po pse vrisni mendjen nëse ju keni, ndërkohë që komshit na ka neve. Ka bërë ndryshe filmin. O Lëreti, po ajo dihet. O Lëreti. Përshëndesim mëngjes, po ideja është të kesh atë person që kam unë. E vërtetë, e vërtetë, e vërtetë, e vërtetë. Do të mbetem gjithë jetën modeste. Ka një shije fantastike. Keni disa humbje ju që na ndihni drejt për drejt çdo ditë nga ana të premte që aromën e ndjen vetëm ne. E shija fantastike është vetëm tek ne, por ka një... Ma më jasë për Brazilit tani! No, ka një por të dytë që mund të shkoni me njerë në YouTube, aty shikoni të plota sugjerimet e Brendonit, e bën një riu në shpi dhe është i lumtur. Dhe nuk ka asë një pishman në më populore. Asë një pishman, po asë arën dhe asë ermanin që t'vin t'u ahanë pjatat atyore. Se nuk mundemi se dhe aty vini mu ahanin. Ishte e por të... Pisa, Brendon dhe sa duan këto të bëhen të zhjen? Jo, ishte Brendon. E sa duan ka të bëhen? Duke u përcjellë ndërko. Kur të kapë ajo pjesa e aromës, shijes... Tani kjo pjesa e stikave ishte shumë jo korekte, se vetëm ju të dy. Mos do shta nuk ishte shumë televizive. Përveç kësaj, po, këto ne i themi në ekran. Sa e mi kuzhin televizive është të hash, pastrosh, gatush.
Kështu që e kemi thënë që emisioni në shtëpi, ore, pse duhet ta lënë të hanë? Pa, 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 dërguj, dërguj. Ndërkohë, kur Brendoni po shpjegonte një batutë mes miqve të tij, në ekran pam recetën që besoj është ullës ta shojmë tani për herë të fundit, sepse jemi drejt përfundimit, e kemi përfunduar 90.9% e themi kështu pjatën. Shojmë recetën edhe një herë mbani shnime, zonja, zonjusha, zotrin, se dikush tha herë mal, pse i paraqykon tha jo vetëm grat gatuar. Po pra, edhe vetëm grat për herë, ka nga 200 gram fusili. Tu mund të t'jap 300 gram spinach, nuk mërzitesh. Po t'jap 120 gram salmon, pra po, nuk mërzitesh. Po, po, si ku t'jap 2 gram nga 10 gram, si t'jap ishe mërzitesh? Mërzitem! Kjo ishte shia e shefit, shefi ju në kafjesht e emrin Brandon Spy, ju dhe ja, si kuptohet. Për zjerja e fundit, Brandon? Nuk besoj se janë pjata shumë vështira. Okej. Okay. Jo, realisht, si duke. Jo, jo. Jo. E ma, nuk të të kam shumë i natë. Ne kam e mali shumë i natë, si gjithmonë më merë. Gjatë kohës që jemi duke gatuar aty dhe unë duhet ta shoh deri në fundit tim më. Po mund të shkosh, jo të lutem, që nga nesër mund të shkosh patjetër. Jo. Unë vi vetëm për të konsumuar në 12 pa 1 minutë. E bëjmë kështu. E bëjmë vetë keq. Aty deri në fund me ty Brenda. Tu miri. Pran pjatës, si pran pjatës. Ti je trathare. Se fukara. Se vje këtu. Se fukara. Më mirë me ty se fukara. Mirë, mirë. Mirë bie ja të dyja. Jo, aty ka kap mirë. Okej, ja shtojmë edhe ujin. Që na dede dhe në ëndër, kur bëjmë atë lukë dhe pirujnë, po merë një më shtoni ujë nga... Po për sotin, po. Shtoni më ujë. Na e ke nëzirë jetë në bretën. Nuk zeni me në la, vlodhët. Okej, okay, i kemi rritë maksimum pastat. Okej. Okay. Ma menë si pa të thonë fillim, ha dhe okej. Okay. A, okej. Okay. A, okej, okej, mirë, mos të okej, okej. Okej. Ka qënë kështë shprej ajo në shumë ka. Përzim? Spinaqë është fantastik në spageti, aroma që i jep. Postikat e pishës. Postikat e pishës. Lutemi të kujdesëm ka përshypjen me freskinë e spinaqit, Brenton, për të qenë të ndërruar dhe me miqë që na vi në shtëpi. Sa më i freskët është më shumë lësho aromën dhe shijen tigan. Se gjitha është të lëshoj aromën, sepse si që shumë i spinaqi, po humbet. Momenti që ne hedhim tigan të kurët dhe po thuj se është gati pak i vështirë të arrijet. Ka përshtypjen se po njëjtën vëmendje duhet t'i japim dhe freskisë së peshkut në këtë rast. Po peshkut po e po. Po e po. Pastaj se bëhemi gati, na thon nga trokit me shije në trokit me ambulanc, po ndërkohë duhet keni kujdes edhe pse janë fuzili, edhe pse janë pas të shkurtër, gjithmonë përzihen, përzini në një sens orar ose antiorar. Kjo është mos e kryesore. Tani këtu e të prove pak. Në cilin rast ti nuk e ke thënë këtë gjë? Sigurisht që kështu do të përzihet. Ora o anti ora. Ndoshta e bën konfuz sepse ja është pas të shkurtë thon s'ka pse të përzihet në atë krah. Shtojm grana. Ah, tani është momenti që ne themi asi nuk është pak hapësir më gjatë publiciteti, po e ham shpejt e shpejt por jo. Në momentin themi ah, shqyr pjatash nga fundi do ta ham. Jemi drejt përfundimit Brenton, besoj e kapim këtë minutazh. E ejnte, është ejntja e juaj, Brendonin e kapim kështu papi themi dili ashtë fishek, për pasaj trasin prapë se na duhet gatuaj recetën tuaj, kështu që dërgojni në Instagramin e Intv Albania, e ejnte e takon popullit, e vendosëm të javë të bëjmë atë supën me kastravec të zonjës? Yes. Do bëjmë supën me kastravec, po, pa tjetër, se unë jam shumë kuriozë të adisë si bëhet kjo, ju që më kishit pak i dengun. Unë e pash pak në YouTube si si gjëron të ajo Brendoni, sa të ditë nga kapi e qeshura, po aq serioze, po, mos qesh, ti thasë dhe është me vërte. Unë fillim thasë po të alemi në më, thasë që të bëtë. E merta, e hele, shton, efton. Ishe serioze, po është diçka që është një supë shumë e thjeshtë dhe shumë e shpejtë. Në momentin që unë do e bëja të ditë në ejnë, më shumë do bëjmë ma betë bashkë sa do gëtojmë. Po, pa tjetër jam dakord. Bëjmë dy gjëra, ne pse bëhesh kaq i keq? Bëjmë një salatë. Po, bëjmë një salatë. Ja. Po, me çfarë mund ta shoqëronim? Pse më kaq i keq? Unë për çfarë ta kam sensor? Të lutem shumë. Shfrytëzoje deri në momentin e fundit. Po, të bëjmë muhabet deri në fund, deri në korrik do bëjmë muhabet. Ti haj ato stika deri në fund. Ore, mund ta marrësh një tas stika ti pavarësisht recetës? Jo. Ose hajde, hajde. Pyetja që do ishte tani, Brenton, të lutem bëj gati pjatat, na dëgjoj pa folur, sepse jemi në një minutë e fundit. Është pjesa më kryesore e pastat që kemi bërë sot, është pjesë si gjithmonë zierja. Keni kujdes. Prerjen e salmonit sepse do ju ndihmoj në skuqje. Imagjino, unë e kam prerë aq trash dhe prapë si vje është. Është bërë në copa të vogla, po. Në copa të vogla, imagjino. Imagjino po. Më të vogla akoma. Është një pas shumë e shijshme sepse ka shijen e salmonit, spinaqit, stikat e pishës. Ja pina të pjesën krokante. Nuk e di pse shqiptarët nuk e përdorin shumë spinaqin në spagheti, po mua më duket kështu gjithmonë. Shi përdorin në gjell. Në gjell po, po që tek pastat vështirë.
Mund bëjnë ato pjesa klasike që bëjnë spinaq, gorgonzola, po që... Pa. Pse s'ban pak për vete, mo, pse s'ban, se për herë kështu në asua. Me ato pjatën... Po jam e dieto, jam e dieto. E nisja i me dietën e brikenë nësot, nuk e vendosëm kotë në rubrikën indirë. Da, ndaj përthoj e detox, detox para sa ditë është. Pak vajë liri. Okej. Unë jam duke të gjuar ndërko regjin që komunikon me telefonatat, të cilat të rezervohen, ju meni në numin ton telefonit, nuk ka asnish me zimonetar, ne ju marim që që pëndohë tani me redaksin, kështu që bëhë një pjesë e trokit telekuits vetëm pas 2-3 minutash, pasi ne të kemi dhenë finalizimin. Kemi bërë një kontrat ku në gjdo moment të themi sa e shishme, kështu do të themi edhe sot. Po në fakt ashtu janë gjithmonë. Si, si? Ashtu janë gjithmonë, më thuaj një rasi së ka pëlqyër. Po, ta them unë. Ta hodha e thotë se ja, shu është. Êshtë t'i kesh fare kje mua. Ajo supa me lajfi nuk po përqeo. Lëri gotës pak të rrenë. Supa me lajfi nuk po përqeo. Nese, jam person që i marë kritikë. Nuk ishte për vesh. Nuk ishte në gustët e tua, do e të sojë. Nuk ishte shumë, nuk ishte çokoladë. Bravo. Shumë gata çokoladë. Vetëm po kisha bërë atë lojën që bëjmë me Brentonin të premten me VIP-at, po ta kisha konsumuar, do thoja çokoladë shkrirë. Hajde, mos i këtë mua. Okej, do të sjem këtë. Edhe dipse. Edhe dipse. E mbyten në stika. E mbyta në stika. Kjo është një pjatë marim këtë sarës, që e bërë pak me një version pak më ndryshe, që ka dhe stikat e fresa dhe granën. Kjo pjesa që tukët me stika... Thjesht keni kujdes me zirjen, prerjen, skuqen. Është një pjatë shumë e thjesht, që pa dhe ju nuk është se ka ndë një vërshirësi, lejë një pasta zina i sa duen, 10 minuta keni dhe të paketimi, dhe mësoni t'i hani al dente për të mirën të uaj, që tretën më shpet. Mos i lini nga gjysë ore dhe të zëtritën dërin në darkë, pas ta e du mbili. Faleminderit shumë, Brenton, që në mështë të pjatë. Ka një mix mes salmonit, mes tikave, mes spinacit. Do doja shumë të aprovoni me njëre dhe ju tani, jeni në kota bëni. Brenton e bëri diku për 20 minuta, për shkak kosë televizive, ja dini dhe ju, provoni dhe në thoni në kujtë si ju duke. Te hemi pas pak. Pash. Ča. Mirë se erdhët, me që se ju nuk pa flisni, mirë se erdhët. Tu s'ka në vepër fjallë, tu du vepra. Te sfida. Te sfida. E, ti piru. Ha piru në. Ja për drejtim. Pa tjetër. Hajt piru. Nuk është mango, kjo është e para, më rëndësishme. Kjo është një gjyqtar. Oke, një avokado. Një avokado. Avokando, si që të mbisa. Una mozzarella. Grana që nga mbeti nga pjata e parë. Grana në birë këtë du të mes kjo. Ua, pse, e mbore. Nda një bashkë. Po salcën e përgatitur. Salcë tomate. Që fitojmë ko. Yes. Edhe kaqë. Edhe spagetti. Dhe spagetti. Fuzili. Spagetti. Kupto ti? Pise, e jemi gati të brasim të dy. Fuzili. Një më pak. Që që bëmë, refreskuam dhe jërë frigoriferin. Po që kishim një avokado, mozzarella. Fuzili që bëndë e shpërë. Avokando, do me apështi luk. Avokando, pashtë luk. Do në lungë, ok. Ja, se ka është luk atë. Kete gjalpi, po kete... Kete të salca. Kete të salca, nisim me përgatitjen e salcës. Shrem se kush dhe bëjmë të mirë sot. Ka një farë sens edhe herë të tjera. Do të keni parasysh paka shumë bazën e përgatitjes një salca. Më thuaj, po të të gjoj. Ha. Bëdë një pjesë skuqe, varë si pas dëshirës. Ekspert lëku të rritë një tatimit. Ekspert lëku! A është një fjallë e resot? Hiq ma ekspert lëkun. Oke, ama morën vërsta që që të bërë... Shkrijem për ty vë këdushe. Mund të rruhet për nëjnë dekor? Shkrijem për ty vë këdushe, thot. O, Zotë, ndihem shumë në mes këtyre dy djemëve, nuk e di. Për Zotin, më dori si dekor, e disa i lumë të rjam? Jo, e kam pas përdor dhe umë si dekor. Si të doli, pa ta shof njërë? E... Pri ta shof njërë si të doli. Shofin dhe Sarës që ka qullos tu, po dhe Sarë e ka qullos mirë. Ja, unë e kam qëvar mirë i herë. Harove që unë e demonstrova lajva të si bëj. Avokado që është e pjekur e përbalon këtë pjesë, sepse ato që janë i shqile nuk e përbalon dhe. Jo. Nuk bëhet. Si daloj njerëzit të diferencën? Nja thonë që jeti butë nga jashtë. Avokado e pa pjekme ka këtë në gjyrë. Avokado e pjekme ka këtë në gjyrë në të jashtë. Nuk është e thonë, disa avokado edhe kur janë të pjekur nuk e marrin këtë në gjyrë. Nja thonë të prekështë të qikë. Po jo, e marrin. Për në përthem, nuk e marrin. Po fletë për një... Do të përme basi nuk e marrin, nuk e marrin, disa nuk e marrin. Të da fusë për avokado kogës. Mund është të ma fusë, po prap nuk e marrin. Nuk është e marrin, po da fusë për avokado. E po më qëllove mua, nuk është të e marrin. Po luga! Ja, viruni u shluga, e ti tani, hajde! Bëm të svite tani shefje? E, po ta që ti një pasë të tjere? Pa qeshëri. Po, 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 nuk e ti për shumë për fletë. Oke, këte avokadon... Nuk e ti për shumë për fletë. Sa me ndonë vetëm për vete, dy pasa me kokra ka vendosur. Ua, pa ato janë ato që mbetën më kotë kjo.
Vendosim tigani në zjarë, Sara ka shtuar pak vaj në ullirit, unë sa po e bëra, po i lërë t'ja pak temperatur, tek sa ndimojmë dhe Brendonin të higienizohet vetë. Higienizohet? Mozzarella është për t'u gatuar. Po, e për gatu. Në t'isht për provon a ka s'ka krip. Pa! Je i sigur të shefi? Të që dhe bërë të tikët? Jo. Jo, pare. E, ndërkoj që unë po mërëmi që me pasrim në kësaj. E, se më zë bërë reakcion se hëngra pasta me salmon, pasta aja. Vi, po dolmon është me. Po pra. Edhe një herë, edhe... Edhe një herë, edhe një herë. Shiko, ka shumë njërës që hajnë peshk me djath. E më serës, ishtë me këto legendat shqiptare, jo peshku, jo djathu, jo... Ua, me sa vëm basë që ka grash në andikin që akoma e vendojnë të. Tani mua më duket pak, po bëj pytet e publiku të dërguara me... Me telepati në mëndin e Hermanit. Të ndimova pak. Këto dhe i lejmë në ngrirje. Të gjitha këto kalojmë bashkës, shefi, mozzarella me avokado në tigan. Folti, folti. Po, po, erdi, erdi. Po, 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 po. Bëjnë i gjo vetë, po, bëjnë i gjo vetë, po, ja ke ngritë shumës e thave. E, po, përse duha nëmri shumës, pëse? E dojgji. Ti vi pak nga ujë pastave, ha, boj qik. Êshtë i dështimi vërtet e termali në kuzhinë. Nuk e dojgja, po, t'jesht kishallin e kohës, moj ti, kole. Po, e ke tarë, pra, me të shikoj si e ke bërat, kokra-kokra. Je që në sy e kam shumë mirë. Qo se salca ju shtërot më shumësësht, duhet t'jidi pak nga ujë pastave, shu që japim një dorë. Yes. Do t'jemi shumë praktik të pjesa kur hedhë mozzarella t'a shie dhe kur t'edhë është avokado, du t'a përzish letë edhe t'ja ullësht temperaturën, sepse nuk duhem që ne të mpikë se shefi, hidh një sy dhe këti nga kryeve praime. Që ti bëjmë shefi? Shiko sa të mirë e ka bërë. A, të e mirë. Në këtë sfit ti zonjush, nuk ka e jotja apo imja. Êshtë publiku që duhet marit fina. Pra ndaj është që e sfit në pak se duhet jetë e jotja apo imja, po hajde. Marit vesh. Që kanë kile mozzarella këtu i kiqa i... I ndimoj e dreshin i. Pra ti thua të mos e nga smojnë fare salcë në këtë moment, apo? Mirë, të shi. Pastrohu i e? Okej. Tjetra, pjesë të... Homo, sepi tjetër, oke, iku. E oqe. Të shi du të përzish. Sepse du që mozzarella të përhapet tek pjesa e salcës, që të bëdë një salcë kremoze. Po, ma e pak piperin tani të lutëm, se duha të bëj pak salcën me piper. E, filluam me vërte, është si u bë mozzarella. Ti për ti s'kesh e gatuar një mozzarella. Si jam akrobatë. Shumë interesante. Shiko që... Shumë interesante. Sa bukur. Po, ma për që ka kjo Hermani sotëm. Sa bukur o Sara. Sa mirë shkuresh ka që pashë sorë, po gjinoj që sotë gjithmonë. Po pra, të shkuar për shumë ti, shkuar që ka që... Mosu bë një luan. Okej, shëf, bët një sinjyrë shumë e mirë edhe përzi që ti të hapësh mozzarellën dhe pjesët tiganit. Që sa kremoz është një mash? Po prit e pra prit. Po s'kemi ko, gotëse. Po, du të ahet pas pastave, po duhet të presi të bëhe një këto pasta, ta kupton? Që, duhet në bë pasta ta? Duhet një al dente, po fuzilit e thamë, duhet 10 minuta. Po mendoj që kjo është një nga to salcat që kur ti e trazon, me ndonë dikë, thua, moj. Ore, Hermal, pse për mën këtë metodën ka i shpesh, mos e në tjekë për ti? Gotëse, se qa bëhen me jetën time? Ore, këtë duke se sa e gatuan e mendoj, se përshdoj gjësot, kjo është një nga to prerjet, që ti kërë e prerjet, me ndoj që më prerjet i ka. Të të prerjet, se është shumë fantazie jotja, okej? Po, po. Nuk kam thënë kur prerjet të pres njëri. Hapin puntatat. Hapi ti që i grumbullon. Okej, do bëjmë një ditë shkone, do është bërë haqë kremoze... Ore, maksimumi e në një shlak si për në një torte, kur me ndonë di këpo. O shefi, që si është bërë, o shefa? Që bënë, mo? O shefa, më qafë, shikojë që... O shefa, të betohem për kokën ti me dhe të sarëz e të ndë, shikojë. O shefa, më qafë, shtë... Shikojë, o shefa. Shikojë, o shefi. Shumë e mirë është bëba. Mos e meno shumë, se si dhje që anë nëdhe. Po, pra... Se u dojqë pare! E, u dojqë me që! A dhe visë pak tani se ndi i shkryrje me mozzarellës? Tu në i qikë. Qa do provosh ti, më shqepi, so, qa do provosh? O, qa do provoj, po mos... E, mos e provoate dhe ati se ka për të keme ndojë. 069, 92, 92, 6, 4, 6. Kjo është loja, që duhet? E, se ka Sara, sa të maroj Sara me të vetëm. Ne jemi drejtë për fundimi, do të shojmë tani. Oke. Shef Brendoni, na dha shumë sugjerime në pjesën e parë, që ta kujdes. Ma japi dikush kripën, ju lutëm? Hajde. Bëni të dobishëm. Po, shef. Hajde. E, po që ka shumë e thjesht.
Jo, valla, të hapim një restorant në verë, trokit me shije. Po, kush s'po hap restorant të burë? Ti ikim në Maldive, pastaj me lekët e restorantit. Ej, hodha krip ta mamë, se mos të gjoj pasaj që thua. E... Pa, pa, pa. Ja, jemi drejt për fundimit, që do hasho shetë e sot. Shikau, në hodha tani këtë. Kë, bravo. Më vjen keq. Tani, e lëma të pjesën që ti më kesi gjëruar gjithmonë, të mos e prek sa ta thithi? Brenton. Ujn, ta marri ujn komplet, ta lëmë kështu. Brenton. Po, Brenton, të kam shok të ngusht. Të kam vëlla. Të kam vëlla, Brenton. E, si, si, kape që kape, kape që, e shëf. Pa, se mërëm si pak. E shëf. Ja, kjo ishte, kjo ishte, kjo ishte. Me pak mujnë, televizion, kjo ishte, kjo ishte. Atër, nga prezentuse të bëtë guzhinjere. Spageti të futën në zjash. Spageti më përse më bëjtë. Fusili të futën në zjash. Fusili më përse. Kemi prer, kemi prer avokadon. Po çakalat janë këta të dy pas. Shakon shion kur e ke merra në studio. Prem avokadon, prem mozzarellën, salcën e përgatitur më para prakisht nga Brentoni, okay, por ne kishim kohë ta mostronim këtu. Jemi një super shi ajo avokado me salcë domatesh, me mozzarellën. Unë mendoj që jemi gati me pjatën time të bëftë të mirë. Gjalp dhe e trazojmë në sens orar. E është anti-orar e joti. Po pra, në sens orar. Erdhe ti ti tregosh anti-orarin asaj. Shiko pak sa kremoze u bën, o zot, sa... O shefi, shiko sa të mira u bën. Ua sa të mira u bën, prit, prit. E po, i ke erë? Shumë kremoze, po pra, jo, pa, pas i ke. Në falë më burë. Ajo, pas i kanë grën një pasta erë në parë, do t'aj pra pasta. Po, ku shri që do t'aj po, pasta? Po, kotë ky. Sa do që okay, i shajnë... Pak fare, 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 të shteroj. Pa, pa, fare, pa, pa, fare. Pa, e parë, fare. Jam shumë i lumë për që kam fituar. Ti ke fituar, ti çdo procedurë ke bër. Po po, hapi çik me që ke qef ta për YouTube. Ke bër shumë keq. Hapi çik. Pa ne ke bër shumë keq, betohem. Ndërkohë, për ti triumfit personal tim në Botsarë, se dhe në korrik do t'jemi unë ajo, unë ajo, unë ajo, ju mos bëni këto gabime tona, dëgjoni për te shaka sugjerimet e Brenton, edhe pastaj përgatitini në shtëpi, ndihuni pak Ermal, pak Gjordeni, pak Sara, dhe jeta do të bëhet më e bukur, ma beso këtë shefe. Qëse do të dihesh pak Brenton, do isha akoma më e bukur, po s'ka gjë ngjelit. Po pak Brenton jetë pjesa e parë ta shikot. Pu, pu. Pa paradite, pak mazdite në rregull. Ndërkohë që bëhemi gati me telefonatat e fundit, Sara po bëhet gati edhe me pastrimin e pjatës. Jeta është e bukur, jetoje. Pasta është e bukur, shijoje. Prit. Oh. E. Unë nuk përdora gram fare se kishte kaluar ti ande. Po s'ka gjë, je po kalove mund ta kishe kërkuar se dhe kripën e kalon ande, ai po e kërkon ti se haron. Mos, mos bëj kështu. Lëvizesh. Hajde ju lajm. Jo të ndershme. Hajde se ve ka qa. Atëherë për barazi kon, dëgjoj, çë barazime. Për barazi konkursi po marr dhe un grana. Po ma, ta marrësh. Po tha njëri mos ta merrsh. Jo pra se. Po prapë shi djeg kë. Mos vrit me nesër. Ka i litër i ndyrë të mrejnë. Po jo, ma nuk është i ndyrë ajo. Po pse Sara se ka laç? Laç ajo është kremoze. Kremoze, ja, dika. Ajo është luku luku. Është mozzarella e shkrirë gjitha ajo. Ja, ja, se. Ja të mësoni gabimet, falin dirit, Brenton. Ka motor të. Ha, pit, pit, pit. Nasë braj fokus. Si ta kërë në avantaj të tuaj. Gabimet, si ta kërë në avantaj gabimet. Tu. Po ti rita mamë si konkurente. Jo si mbështetëse. Si ushtarë. Qiftu. Gjitha kjo është ndyrë. Po unë e dua, ma pyetë ti si e dua unë. A je do me ndyr? Do me ndyr. Okej, okay, më rregull. Ti e do me ndyr, po le me ndyr. Ta provoj mirë. Provoj të bëft mirë. Bëft mirë. Sigur ma thotë që të bëft mirë, sigur do ngjesin fytyrë. Jo, jo, ta them të bëft mirë se të kam shok vëlla. Tani ti thua bëni. Ti ke shok, po unë kam shok të ungur. Okej, okay, në shije të paktën, mos u bëj tani kaq që djalli vishet me Prada. Në shije. Në shije mirë. Në shije është mirë. Të pak të fitosh të shije që thua, e po mi hajtë. Pase gjithmonë thot, pra edhe shija dhe estetika, a i ka dhe në të sugjerime. Kamera, kape këtu. Më falë, kjo nuk duket lach. Kjo është kremoze, është creamy. Kremoze kjo? Është creamy. Mua duket si betoniere, nisë. Bravo, Sara. Përndysh. Do me thënë? Do provojmë shijen. Provojmë shijen. Shiko, për pastat s'kishim kohë të zjeni, mas unë asë dërmali të ta dish. E dija të ajë, ajë e di që po ha. Te ka bërë me shumë dashuri. Bravo!